Industria e turizmit në shkallë globale nga muaj janar deri në maj të këtij viti ka humbur rreth 273 miliard euro të ardhura. Janë këto të dhënat më të fundit të bëra me dije nga Organizata Botërore e Turizmit në Kombet e Bashkuara. Sikundër duket edhe në grafik, turizmi global ka humbur 273 miliard euro. Numri i turistëve ka rënë me 300 milion, një rënje me 56% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Këto të dhëna tregojnë se humbja është 3 herë më shumë se sa në vitin 2009, gjatë krizës globale ekonomike. From the World Trade Organization, we've estimated that... Kemi vlerësuar se në varësi të mënyrës së hapjes së kufive, si reagon tregu dhe natyrisht roli që luan COVID-19 dhe sjellja sociale. Të gjithë këta faktorë ndërveprojnë mes tyre dhe ne po shohim 60-80% ulje të turizmit ndërkombëtar për vitin 2020. Ekspertët vlerësojnë se vendet në zhvillim do të goditen më rënd dhe miliona vende pune janë në rrezik në të gjithë botën. Vetëm në Evropë, turizmi ndikon në 27 milion vende pune dhe industrisë do t'i duhen disa vite për t'u rikuperuar plotësisht. Dhe çdo zhvillim varet nga ecuria e virusit. Pasi me përhapjen e vatrave të reja, askush nuk mund të parashikojë asgjë. Ardhmja duket e pasigurt, por kjo verë dëshmoj se njerëzit ende duan të udhëtojnë jashtë për pushime. Por për momentin, është më mirë të qëndrojnë në shtëpi e të respektojnë distancën sociale.